Po duke që po ishte tashmë një qëllim, por një qëllim i konkretizuar është Zoti Berisha i cili tashmë po sulmohet nga SPAK. Dy ditë më parë keni qenë ju për dosjen Qes Dia. Cili është, çfarë po ndodh me këtë dosje? Pse po rikthehet kjo dosje? Zbatohen direktivat e Edi Ramës të bëra në Kongresin e Partisë Drejtuar SPAK-ut, qofse mbani mend ju përpara dy vjetësh e i artikulon të këto loj akuzash për Berishën, apo për mua, e ku diu nuk ka rëndësi. Edhe i kujton të edhe që ishte krijes, SPAK-u ishte krijes e Partisë Socialiste. Dhe pasi diskutim që këto çështje janë çështje tërsisht orkestruara nga Edi Rama dhe nga Partia Socialiste. Sepse po të shikoni ju edhe kallëzusi në rastin e Zotit Berisha, kush ishte ish kryetari grupit parlamentar, sot minister i brëndshëm. Po kështu hapat që janë ndjekur në raport me Zotin Berisha janë antikushtetues edhe janë standarde krejt të tjera, jo vetëm nga ato të kushtetutës dhe të konventës europiane e drejtat njeriut, që është edhe detyrueshme për të respektuar edhe zbatuar sepse prevalon, por njëkohësisht janë krejt ndryshme edhe nga mënyra se si është vepruar me ish deputet apo funksionar të majorancës. Kështu që këto janë... Cilë është perceptimi juaj pas paraqitjes dy ditë më parë, për herë të parë në SPAK lidhur me të qështje? Kjo nuk ka qenë hera e parë, ka qenë hera e dytë, mos gaboj hera parë ka qenë për para zgjedhjeve vendore, por për të qështje mund të them se është i qështje... Qëfar keni kuptuar nga komunikimi që keni pasur me prokurorën në këtë kuadër? Nuk kam kuptuar si gjë, sepse kam shumë të qartë pozicionin dhe rolin tim të çështje dhe kam shumë të qartë edhe të gjithë diktatin politik në rihapin e kësaj çështje, cila është gjykuar në të kaluarën, por jo vetëm kaq, e cila është hapur në një moment tepër kritik siç ka qenë dhjetori i vitit 2019 kur ka qenë kulmi i përplasjeve të mia si president i Republikës me majorancën për të penguar kapjen e gjykatës kushtetuese. Dhe absolutisht edhe personi përdorur për të regjistruar një kallëzim, personi dënuar nga gjykata për shpifjet kaluar, i dënuar nga gjykata për dhunë në familje me një muaj burgë, person që ka punuar në DIA dhe i personi cili është punonjës i shtetit i... Por, Romeo Gara del